Mirëmbrëma të dashur shikues, sot kam derin të kem profesor Plum Gjufin, akademik Plum Gjufin, me cilë do flasim për tematika duke filluar nga çështja e Kosovës, e cila është tashmë një çështje e nxehtë. Profesor, mirëmbrëma, mirësardha. Mirëmbrëma ju. Profesor, kemi ridaljen në skenë të çështjes Kosovës. Përveç kemi takimin e orit, përveç gjyqit që po bëhet ish komandantëve të UÇK-s, duket sikur çështja e Kosovës është hedhur edhe një herë në diskutim, sikur po fillon rishtas nga pika zero. Juve si e shikoni problemin e bile, madje janë hedhur edhe teza që u bë gabim që u firmos Rambujeja. Juve në distancën e gati çerek shekulli, si e shikoni Rambujen? Oj, Rambujeja ka qenë një akt i cili parapriu pikërisht çlirimin e Kosovës, sepse faktorët aleatët e mëdhenj ishin plotësisht e qartë që Miloševiqi nuk do tërhiqej. Kishin goxha eksperiencë me Miloševiqin, e njihnin, përveç kanale e tjera që natyrisht Amerikanët, NATO i kishin, kështu që ishte fare e qartë që Rambujeja nuk do firmose nga pala sërbe dhe shtroi problemi që të nënshkruaj nga pala shqiptare. Dihen të gjitha peripecit, apo jo, presionet që bëheshin mbi delegacionin kosovar në Rambuje, presione që vinin edhe nga Tirana, po vinin edhe nga terreni në Kosovë, nga disa komandant të grupeve të UÇK. Nuk donin që të nënshkruaj. Të cilët nuk donin, sepse donin që të thuaj troç të shpalloj Kosova e pavarur që në atë moment, e kupton, që të tërhiqeshin forcat e sërbe, të ushtrisë, të policisë, milicisë, sërbe, tjera të cilat në fund të fundit u futën. Do të thënë, në Kosovë do kishte më ushtri sërbe, do futej NATO-a dhe do fillonte një proces demokratik i vetë qeverisjes së Kosovës. Lëshimi i vetëm që u bë në Rambuje ishte pikërisht që për ta kaluar në Këshillin e Sigurimit do të bëjë një rezolutë siç u bë rezoluta në qeshor, në 10 qeshor të 1999-s, e famshmja 1244, e cila në nenin e parë e shpalte Kosova si pjesë e Jugosllavisë, jo e Serbisë. Të gjitha kanë rëndësi. Jugosllavia mas 2 vjetësh u ushtur se iku dhe Malizi, si thuash, edhe nuk ekzistonte më si shtret, ishte një projekt me drejta juridike. Nuk ekzistonte më mas 2-3 vjetësh, kështu që por aty përcaktoi qartë që do fillonte procesi demokratik, zgjedhjet e lira demokratike, do zgjidhte qeverinë vet Kosova. Dhe mbas një periudhe 3 vjeçare, mas 3 vjetësh, madje rezoluta e kishte në mënyrë shumë edhe të përshtatshme, se mos harrojmë që në atë rezolut futën duart, si thuash, fort edhe amerikanët dhe aleatët, Bashkimi Evropian. Dhe aty thuaj mas 3 vjetësh do të mblihej edhe një konferencë ndërkombëtare me faktorët relevant. Tani dihet kush janë faktorët relevant, e cila do vendoste mbi bazën e kontributit që palët e involvuara në proces do jepni për procese demokratike në Kosovë dhe në bazë të vullnetit të popullit të Kosovës do vendosej statusi përfundimtar. Mas 3 vjetësh, një konferencë ndërkombëtare e OKB-ja, ishte dhe kjo shumë interesante, konferencë ndërkombëtare me faktor relevant. Kush je faktor të relevant? A, ishte Kina dhe Rusia, po ishte bashkimi me 20 e ca antarët e bashkimi Europian, ishin shtete e bashkuar, ishte Kanada, ishte Japonia, ishte, do më thënë, dhe në konferencë vendoset me shumicë, nuk vendoset s'ka veto. Ndryshe nga Këshilli i Sigurimit. Kështu që kjo që një klauzol e cila nuk u shfrytëzua nga diplomacia, të themi, e Kosovës,
Kjo që nga që nga një nga diplomacia e Tiranës. Një handikap i madh, ëh. Urdhëro? Kjo që nga një handikap i madh, që nga një gafe pasoqja. Aty është 3 vjet është afati nga në shkrimi kësaj rezolute, kalimi në Këshillin e Sigurimit, mas 3 vjet është vendosur statusi përfundimtar i Kosovës mbi bazën e kontributit që jepet dhe ç'a kontributi dha Serbia për proceset demokratike. Në vend që ti çonte serbët të votonin, ju thoshte mos votoni aty, hajdeni votoni në Beograd. Që këtu... Plus s'kishte dorzuar kriminel të luftës akoma... S'kishte dorzuar kriminel luftës me 100.000 probleme, do më thënë, Serbia se existonte si faktor fare. Rusët dhe kinezët e kishin nënshkruar të rezolut, që kishte edhe këtë nen të veçant, e këtë dhe shdo gjë, ishte në regullë që mirë, sot jemi të lidhur akoma me rezolutën 1244, mas 20 çerek shekulli gati, rezoluta ajo që duhet që në vitin 2002 duhet të kishte dalë jashtë përdorimi. Plus që kishte, me sa kuptova, dhe klauzolën që mund të bëhej me referendum në Kosovë. Do të thonë mund të organizoni dhe referendum. Referendumin e kishin patjetër me vullnetin dhe në bazë, do të thonë, bazë kontributit të faktorëve të involvuar në çështjen e Kosovës dhe në bazë të vullnetit të popullit të Kosovës. Vullneti i popullit është referendum. Natyrisht. Do të thonë, janë shmangur me shumë shejtanllëk të themin pozitiv në thonjza. Disa gjëra që mund të ashtu dhe është lënë referendum, është ai vullneti i popullit shprehet me referendum, nuk ka mënyrë tjetër. Nuk shprehet me anëtarët e parlamentit, shprehet me popullin dhe dihet se si do dilte referendumi. Tani në Rambuje ka dhe një gjë tjetër interesante që thash ky presioni që vinte edhe nga baza, nga tereni i UÇK-s, vinte nga Tirana, nga zyrat e PD-s, ta themi troq atëherë, sepse ne kam përjetuar se nga ku takoja Chris Hilli në paradite dhe që na thoshte bashkë me ambasadorin Luan Rama dhe kujtimi Hysena i mikun ton të ndjerë, na thoshte ta afirmosin se tani ne kemi ndezur motorët. E dim që ata s'do ashtu dhe kjo pun do shkoj pasaj do zgjidhet me hardë mënyrë të fort, nuk ka rrugë tjetër. Në darë, kur shkoj në hotel, shifje në televizionin francez, mes të intervistuare, Albrighti e të tjerë, ministri francez i mbrojtjes i jashtëm e të tjerë, edhe kryetarin e Partisë Demokratike që thosht, tradhti kombëtare kush e nënshkruan. Do më thënë, e kam përjetuar, do më thënë, nga paraditja në mbrëmje, do më thënë, reagimi me një ershëm që vinte nga zyrat e PD-s për të mos u nënshkruar. Kjo e stepin qik delegacioni, rrë që kësë, ata a ju identifikua si zëmra e delegacionit shqiptar. Praktikisht, bërthama, ishte UÇK-ja dhe me të mereshin edhe faktorët, jo vetëm Amerikanët, po të gjithë. Me gjitha të ajo këmbgullja e tyre për të futur në marveshën e Rambujes, edhe këtë qështjen e, si thua, të pavarësis të Kosovës, kupton, kjo krijoi një ngërç, por e pati një të mirë, se në fundit, me të lënë, Albright mori një angazhim, si thua, në emër të Shteteve të Bashkuara. Pikërisht, kjo që u fut në mënyrë të përpunuar, të stilizuar në rezolutën 1244, që bazë vullnetit popullit Kosovës, do vendoset mas 3 vjetësh. Këte e ka dhënë me shkrim, e Ida Bright, i adha situash delegacion, rezoluta 1244 u bë mas 6 muajsh, apo jo, u çlirua Kosova, por që aty u hodh ideja, u mbrojt ideja dhe delegacioni Kosovës e firmosi pasaj, dieta e shkoj edhe një teren, u bisedua me krerët e brigadave të UÇK-s dhe u morë vendimi që u firmosi edhe historia pasaj dijet se si u zhvillua. Jalëm, sepse të Rambujeja ka fillesën edhe, le themi, prania e Albin Kurtit si lider i ri në ashtu. Po duhet të bëj vetëm një shmangje kuriozitet. Miloševiçi nuk ishte budala, si ka mundësi që nuk arriti ta kuptonte që nëse nuk firmoste një rezolutë e cila praktikisht një Serbi e demokratizuar
nuk e linte Kosovën ti i këte, se edhe faktori ndërkombëtar zakonisht ka qenë filoserb. U budalleps në ato momente? Shiko, apo... nuk u budalleps Miloševiçi, por Milošević ka luajtur me blofin, ka luajtur që në luftën e Bosnjës, në qofë se kujtojmë. Dhe këte luante aq më shumë i sigurt, blofin me Kosovën, nga që vetëm, po themi, një muaj para se blidhe Rambujeja, ambasadori Gelbart, që ishte ambasadori i caktuar, i Shtetet Bashkuara Shëtitës, që mere pikërisht me çështjen e Kosovës në atë kohë dhe të Serbisë, ky ambasador bëri një deklarat pikërisht në fund të muaj shkurt, vitit 98, në 98, duke lavdëruar Serbin për Jugoslavin, po themi të asaj kohë, si sa kishtë ngelur, për kontributin që po jetë dhe për zbatimin e marveshjes Daytonit. Mm-hmm. Madja i shpalli edhe heqen e sankcioneve të jashtme, murit të jashtëm të sankcioneve, këshu u quajtën. Një pjesë të mirë të sankcione me cilët ishte dënuar Jugoslavia, bas luftës në Bosnjë, ja hoqi dhe ato, bëri dhe një, po themi, një dalje të përshpejtuar, të pamotivuar, që e quajti UÇK, e quajti një organizatë terroriste. Me njerë mas kësaj, pra ndaj, Miloševiçi ka qenë duke i këshu si njëri i mefshët, i nga dalëshëm e këshu, për a i merte vendime, ishte tip sanguin me sa duket, për të mos thënë edhe në që ki qmëndur. Sa u bë kjo deklarat e Gelbartit, në shkurt të 98-ës, a i bëri masakrën e Drenis, jo të Reçakut, jemi në 98-ën akoma, bëri masakrën e Skënderajt, me familjen Jashari, apo jo, rreth 60 e më shumë pjestar të kësaj familje, të familjeve të tjera të asaj zone, që u masakruan, dhe me njerë ndryshon, me këtë ndryshon historie Kosovës, se mas disa ditësh, në datën 10 mars të vitit 1998, unë blodhë, mosarojmë ajo grupi i kontaktit, grupi i kontaktit që ishin 6 fuqi, përfshirë dhe Rusia aty, në Londër, ku për herë të parë u paralajmërua Serbia me goditje në rast se nuk tërhiqte forcat e policisë dhe nuk hiqte dorë nga represioni i dhunshëm i popullit të Kosovës. Pasaj vazhdon në muajt e verës, të pranverës, sërbët futën edhe ushtrin, veç milicis, bombardimin e fshatrave, që edhim dhe fillimi i eksodit të madhë, që në verë të 98-ës, tek ne në Shqipëri ka ndalur rreth 20.000 familje. Filloi zbrazja e Kosovës. Dhe në Malë të Zi gjithashtu, madje më shumë se në Shqipëri, në Malë të Zi, se kishin të shqiptarët e Malë të Zi, e të tjera, dhe filloi zbrazja. Aty filloi hyri në luftë. Gelbarti u la me njanë, u harua deklaratët e Gelbartit dhe hyri buldozeri Olbruku në lojë. Kjo shkondi, njëherë në aty, njëherë në Beograd, njëherë shkondi në Kosovë, Krisili që ishte ambasador, ishte edhe në Amerikë, në Makedoni, edhe Krisili situash ungarkua që të ndihte në vazhdimësi që është jenë problemin e Kosovës, dhe këshu u futën njëherë, grupi i monitorimit i OSBS, në fillim grupi i ambasadorve, apo jo, u hoqen këta dhe u vendos grupi i monitorimit OSBS në Kosovë, me Walkerin e famshëm. Erdi masakra e Reçakut në janar të vitit 1999, dhe kështu mblodhë Rambujeja, si shans i fundit për t'i dhënë zgjidhje problemit pa luft. Me sa duket, Miloševiçi nuk e mendonte kur që mund të bombardojë Beogradin. Ai nuk e mendonte se kush e mendonte, do më thënë. Edhe ne që e kemi ndjekur në atë kohë nga afër, apo jo, thoshim më vërtet, vetëm kur dëgjuam ato uturimat e avionëve një ditë
të bukur në mëngjes më kujtohet. Një natë të bukur. Një, po, atëre u përdorim i fjale u pataks bota, edhe u pa që kjo nuk ishte... Më duke se... Nuk ishte shaka, po ishte duke se u pataksën dhe vetë italianët, që ju quan avionët... Italianët... Nga si... Po, nga, e po, ne dim se që italianët bandat, dhe ka qënë qeveria atëre e majtë e dalemës, e cila ka bërë heroizm, të themi, duke pas parasysh që rrugët sheshet e Italisë mblidheshin nga të majtët, Partisë Komuniste, ishte akoma Partia Komuniste atëre, të cilët protestonin kundër ndërhyrjes. Që në fakt një kthesë e madhe, sepse gjithë e majta ka qenë filo-jugoslave dhe filo-serbe. Po, pa dyshim, në dhe që di e madhe Itali... që gjithë e majta në atë kohë, majta gjermane, majta angleze, majta italiane, e majta spanjole. Ishte e majta vërtet kjo. E majta amerikane, tani e majta ka qenë një fat i madh që u poqen si në Shtetet e Bashkuara, si në Kanada, si në Britaninë e Madhe, si në Spanjë, si në Francë, si në Itali, ishin Gjermani natyrisht, ishin socialdemokratët, që kishin edhe një feeling midis tyre, se ishin personalitetet të mëdha, Tony Blair. Tony Blair ishte, dhe për para Amerikanëve, themi, ishte për ndërhyrje me trupa, jo thjesht me bombardim, me trupa, për ndërhyrje me trupa. Do më thënë, ishte një fat i madh, domethënë që u puqën. Madje filloi mbaj mend në ato kohë edhe afrimi i tankeve dhe i mjeteve të blinduara në Maqedoni. Filluan stërvitjen për të hyrë. Për të. Megjithatë në fund u zgjodh kjo rrugë duke menduar që shumë shpejt do dorëzohej, në realisht zgjati, nuk përfundoi aq dhe në këto kushte ishte vendimtare prania UÇK-s, e cila me terrori të jashtëzakonshme, se u vran djem e vajza i kemi parë dhe live, apo jo, kur kalonin kufirin, shkonin, i prisnin se dikush ndoshta i spiononte, ose shërbimi Jugoslavi i priste në kufi dhe jam rarë me dhjetra në sytë e publikut. Mirë, po, kjo pati rolin që ngriti popullin në këmë, mobilizimi i jashtëzakonshëm, dhe liria erdhi kështu. Profesor, sot kemi që komandantët e UÇK-s, katër figura, le të themi që nuk kanë qenë figurat e terrenit, po ishin komandantët sipror, Hashim Thaçi, Jakup Krasniqi, Recep Selimi, Kadri Veseli, akuzohen për krime lufta. Nuk akuzohen konkretisht dhe kjo është e çuditshme, për shembull që të kenë brar X-in, Y-in, Z-in që të kenë shkruar, por pse nuk ndaluan që të vriteshin këta njerëz? Unë nuk e di se për kë i akuzojnë, po edhe mund të akuzohesh se vret shqiptar kur shqiptari bashkëpunon me pushtusin e huaj. Unë nuk e di se i kanë futur edhe këta shqiptar në viktimat e UÇK-s. Por akuza është e çuditshme. Do me thënë, pse nuk keni ndaluar vrasjen e shqiptarve të tjerë? Pse e keni lejuar këtë lloj terrorizmi? Ndërkohë që njëri prej tyre, për shembull, Jakup Krasniqi, s'ka qenë fare komandant operativ, ka qenë thjesht një zëdhënës, ju që kërë. Ndërkohë, prokurori e cilëson krijimin e një organizate të strukturuar terrorista dhe kriminale. Ka një, do më thënë, vullnet të komunitetin ndërkombëtar për t'i dhënë një premium servis që na fani që u bombarduam, se fundi këta qymërgjit e Beogradit janë, po ju dënojmë edhe komandantët e tyre. Kjo është evidente, kjo qëndrim me dorashka, po themi, kadife ndaj Beogradit, në që bëjnë si kur i bijen me shkull, po me dorashka kadifeje. Kjo është prej kohësh, është konstatuar nga publiku, nga politika gjithashtu, dhe në kanë një thyerje në këtë qëndrim të butë ndaj, se jemi në Europë, Shtetet e Bashkuara ja lanë shprehimisht Europës, ne e fituam luftën tani, është çështje e Bashkimit Evropian, në mënyrë shumë lojale, çështjen e menaxhimit pas luftës Kosovë, si thuash, Europa
kishte hyri me një rolë të shumë fishuar. E, mirë po Europa është shumë komplekse, është ti ke 5 shtete që nuk e njohin, duke filluar nga Spanja, të cilët për arsyet politikës së brendshme, të tyre kanë probleme të ngjashme me po themi me Katalan, Baskët, dhe nuk ose Bakar dhe Rumunët, apo jo. Trans, po dhe, me minorancën hungareze. Slovakët e kupton Greqia, po me Qipron, që është një shtojt, të themi, politikisht e Greqis, kanë halet e problem. Tyre, kanë aleancat e tyre të vjetra, me Serbin, që janë aleanca strategike për ta, nuk heqin dorë nga to. Dhe me gjithse, është truar, që në vitin 2013 ka qenë një ambasador që ka shërbyer dhe këtu, ambasadori i Greqis, i cili mbas Shqipërisë shkoi në Shtetet e Bashkuara, Malias, i cili është, duhet të jetë akoma, si kryetar i think tank organizatës, po, të ambasadorëve, ishë ambasadorët. Dhe ai ka bërë një deklaratë shumë të fortë, që pati e honë në atë kohë, po kaluan 10 vjetë, dhe thot, ne duhet të bëjmë një new deal, një marveshje të re me shqiptarët në Ballkan. Nuk thot me Shqipërin, për me shqiptarët. E cila duhet filloj, thot, me heqen e ligjit luftës dhe me njohen e Kosovës si shteti pavarur. Pa këto dy lëvizje, Greqia do ngelet e izoluar, e lidhur mas Serbis, një vërtet, një është një vështrim realist, i cili akoma sot nuk del lëshohet në një çash kështu nga Athina, që do ta shohim çështjen e Kosovës, por nuk lëviz as një gjë. Kështu që kemi shtete brenda BE-s, të cilat se ka njohur Kosovës. Kemi shtete që kanë, ne e dim gjatë luftës së Kosovës, kush që ke ministri jashtëm i qeverisë përbër, që kryesore nga Dalema, ishte Dini. Një njëri që kishë kontribuar për shë blerje në Telekom Service, nga Telekom Italia. Jo vetëm, po ka pasur Dini, ka pasur në gjithë Balkanin, edhe në Greqi, familia e ti dhe të shoqes ti, kishte prona në Serbi, kishte në Greqi, a i Dini që kishte edhe në Shqipëri? Tirana si të vjetër e mbajnë mën Zingoni ka qenë një mu të cepi Palatit Kulturës, për balë Kafe Europës, ka qenë një dyqan me dy kate për shqitin e stofrave të... Po, më... Zingoni ishte familia e gruas Dinit. Dhe Zingoni ke akoma në Romë po të shkosh, ka dyqane Zingoni që i përkasin... Interesant. Pra, ne të Zingoni themi, do më thëmë, Brezili nuk e një fare, po Zingoni ka një pik takimi, mere këthesa kur be gjiro e Broadway-it, që i thoshim ne, ka qenë mune të septë lulishtes sot, dhe aty është të shi stofra angleze, të qmu, do më thëmë në konë, po themi të partijës punës, po, qa? Me 4500 lek metri, do më thëmë, stof angleze i qmuar. Kështu që, Dini ka luajtur një rol shumë negativi dhe Dini është kritikuar dhe hapur në këto mbledhjet që bënde grupi kontaktit atëre amerikanët e nga të tjerët, një qëndrim jashtëzakonisht filo Jugoslavë dhe në kushtet e terrorit hapur ndaj shqiptarëve. Kështu që Evropa i ka këto defekte. Franca që ishte frika e madhe, duhet themi që Franca u bashkua me NATO-n mas 30 vjetës që kishte ikur. Në më të bante vetëm delegacionin politik të themi. Anën ushtarake që shkput nga NATO, Franca, po themi nga komanda operative e NATO-s. Dhe me rastin e Kosovës u fut, një zhvillim pozitiv, jashtëzakonisht pozitiv. Dhe Franca... Dhe mas a i Sarkozia, i djaft, që erdi në president, a i u tregua shumë i avancuar për të realizuar atë 3 vjeqin.
ai ka insistuar më shumë se kushdo, se edhe në Shtetet Bashkuara ndryshoi qeveria, ndryshoi administrata, si ishte më Clintoni. Erdhi një administrat tjetër e Bushit, e cila kishte prioritetet e saj të reja. Lufta në Kosovë mbaroi, kishte prioritet lindjen e mesme Bushit, me Irakun e me të tjera. Kështu që çështja e Kosovës i ngeli Evropës. Por në Evropë këta ishin që të rihiqnin. Të rihiqte Franca për përcaktimin e statusit dhe shtetet e tjera me gjysmë zëri, Italia, kuptohet se edhe aty ndryshuan qeveritë e të tjera e të tjera. Në Britaninë e Madhe nuk e di, po, erdhi e djathta mas blerit, erdhi e djathta e cila gjatë kohës luftës Kosovë thoshte që ne do tërheqim trupat angleze, aviacionin anglez nga ndërhyrja. Do të thënë, e djathta britanike, konservatorët ishin kundër ndërhyrjes. Si edhe Bushi në fushatën e vitit 2099, çështjen e Kosovës thoshte ç'kemi punë ne, do të thënë pavarësisht se pasaj e vazhdoi. Politika jashtë politika amerikane nuk ka shkëputje brutale, ata ndjenin linja të cilat i respektojnë. Por që ke ky rrezik i cili pasaj u materialit, ja ku jemi tani. Ja ku jemi. Domethënë Kosova akoma është e lidhur me rezolutën 1244, që formalisht në një pare quen pjesë të Jugoslavisë, Jugoslavia se ekziston, se tani ka Serbi, nuk Jugoslavi, duket një absurd, por ja që aty është, këtu janë dhe defektet pasaj, po themi edhe të Prishtinës, edhe të Tiranës që nuk kaloi rolin e saj në mbështetje, mjafton të them që në procesin e bisedimeve të Vienës, për liqëmërin apo pa liqëmërin e shpalljes Kosovës shteti pavarur, që doli me vendim pozitiv, apo e gjykata ndërkombëtare, që e njohu si të drejtë, e kanë mbrojtur më mirë çështjen e Kosovës sa vende që Bullgaria, për shembull, e kanë mbrojtur shumë më mirë se sa Tirana, themi, apo edhe vetë Prishtina, domethënë, me një droj, edhe me një bindje që e ka marrë në dorë aleatët tanë këtë punë, do e zgjidhin ata. Dhe u lëshuan të gjithë, u lëshuan edhe paketa Tisari. Paketa Tisari bënte kantonizimin e Kosovës. Që aty, si që deshte, ka që në i kryetari kishës ortodar temje, si e kishte këj në 99, gje e parë, kur u qlirua Kosova, i qoj NATO-s një, po themi, një... Artemje. Artemje ka qenë, po, aji i vjetërit. Dhe aji e kërkonte shprejmir që Kosova të kantonizohet, të kryonit kantonet. Karta e kushtetuse e Kosovës, korniza kushtetuse, i kryon premisat për kantonizimin e Kosovës. Pasa i erdi edhe kjo Zajednica, apo jo, po, në vitin 2013-2014, e kupton që u diskutua me të... Ajo kryon shtetin, brënda shtetit, në më dhënë, me kushtetut, me qeveri, me parlament... Ka pasur një sylesh lëk nga ta Kosovarë që e kanë nënshkruar... Edhe tribunali i kjo pasaj për kryon, që u këthuje në një tribunal të Hagës, nga tribunal nacional i Kosovës, apo ju u këthuje në një, u zhvendos në Hagë, dhe aty punohet tani nuk ka asgjë që të jetë dhe gjykohen personalitete që në radhë par janë intelektual 2-3 prej tyre që në vitet 80-90 bronin tezat këtu në Tiran, teza historie që Taçi, Jakub Krasniqi do më thënë kanë qenë intelektual s'kishin kapur si thua shë rovole me dorë jo më të bënin të ashu ata kanë qenë njërës politik... Ma dje në Mosgaboj ka një takim të Holbrukut me Jakub Krasniqin, ku Jakubi nuk dinte të mbante automatikun, edhe thot Holbruku më kërcënoj me armë dhe a shpjeguan mbrapa kjo s'ka kapur, zdi si mbajet arma, sepse s'ka kapur në njëra armë me dorë. Sepse Jakub Krasniqin po mbante keq automatikun, po ja drejton të Holbruku në një farë nërë. Edhe këta e kanë treguar, realisht, do me thënë, u bën zgjedhjet në vitin 2000, e fitoj krau i LDK-s, apo jo, e lampu shtetin, normalisht. Edhe herë të tjera, kanë qeverisur me LDK-n.
Në ngjarjet e marsit të 2003, në qofse ju kujtohet, do të thënë që pati një shpërthim nga ajo pritjet që nuk po realizoheshin, pati një shpërthim nga poshtë e bazës dhe këta qeveritarët, pushtetarët e PDK-s shkuan edhe ndaluan. Indaluan ato dhe i përmajtë. Filoi një proces i tillë dhe kanë qenë të parët që shkuan para turmave. I kemi parë edhe në shumë, po me rrezik para turmave të gërsuara që i ndalën, e kupton, dhe pasaj që morën përsipër edhe riparimin e dëmeve të tjera e tjera. Domethënë kanë dhënë prova që kanë një kulturë demokratike. Zgjedhjet i kanë bërë, i kanë humbur, kanë ikur, i kanë fituar, kanë shkuar. Kanë involvuar, kanë përfshirë edhe minoritetin sërb në Kosovë, edhe boshnjak, të gjitha minoritetet kanë pranuar Kosovën në shtetë plurietnik, multietnik, në një kohë që Kosova është vendi etnikisht më i pastër, nuk e... Sot ka shkuar dhe 95%. Me gjithë atë pranuan, edhe ato e kanë zjerë Miloševiqi, që gjatë luftës, që Kosova sështë e shqiptarve, që dhe ka dhe Gjingije, ka Kudion, ka dhe Turkë, Ashkale, Dreqe, Turkë, e bëri Kosova në isi kule Babilonis, kule Babilonis, dhe gabimi këtyre gje pranuan. Si e pranuan? Profesor, kemi këtu dhe Albin Kurti, një cili ka një filles që nga Adem Demaci, cili ishte në ato kohë zëdhënës, si UÇK-s në Beograd, dhe pasaj vazhdon karriera e ti politike me krimin e vetë vendosjes. Si do ta gjykoni në kohë sjelljen e Albin Kurtit? Dhe a ka ardhur momenti tia që ndoshta edhe me këtë intransigjencën e tia, ndaj marveshjeve të shkuara, po tregon që dalje more se boll kemi lëshuar edhe neve, duhet të frenohet kjo punë, duhet të trajtohemi si të barabartë nga Serbia. Apo është në një derëgjet atil ka harritur që s'mund t'a bëjmë më këta? Tani Albin Kurti dihet që ka qenë me Demaçin, apo jo, në atë, po themi në drejtimin politik në fillimet e UÇK-s, djali i kultivuar, juar, i barikatave, i vijës par, pa dyshim, ka qenë me Adem Demaci në refuzimin e marveshjes Rambujes, natyrisht, që një zgjedhje shumë e gabuar, dhe për fatë mirë nuk qau, nuk fitoj a i opcion, sepse zdiet së Kosova dhe ishte rrezik aty ku ka qenë. Ka bërë beteja dhe më vonë, betë për shëmull kunder kësaj asociacionit të komunave sërbe, ka bërë një betej, do themi që dilte edhe për tejt saqeve të një qëndrese, po themi demokratike, nuk vëndë kujtojt me ty muse, me atë. Por e ka qenë gjithë shumë e rëndë, ajo me, dhe këtu është faji dhe përgjegjësia e atyre që kanë nënshkruar atë marveshje, e cila u hodh nga gjykata kushtetuse, poshtë për... Por u fut prapë në rënd të ditës, sepse në një farë mënyrë e fitoj qytetarina. Ajo, qiko, gjërat pakta sunt servanda, thot e drejta kushtetuse e botës, po themi. Në qovë se ke nëshkruar, duhet ta qosh. Dhe këtu është problemi hedhjes e firmave me letësi. Me gasë, me alegrisët italianit. Nuk hidhen firma në dokumentat tjetë. Dhe aji dokumentat ishte skandalos. Aji vinte vetëm detyrime për palën shqiptare. Do me të ndoj njifte organizimin, kompaksimin e minoritetit sërb, që është i përhapur në Kosovë, kompaksimin e ti, lidhjet e ti me Beogradit i konsolidonte, forcon të prezencën në shtetin e Kosovët, kjo nga, po themi, sektorët e siguris, të ushtris, deri në të kulturës e tjera të ekonomis, duhet të ishin, dhe në fund e lë që këto të drejta ngelen të hapura në të ardhmen të zgjerojnë akoma më shumë. Dhe ajo marveshje nuk ka gjën kryesore që përcaktojnë edhe konventat evropiane të drejtave të njeriut, e të minoriteteve. Dhe është një që e thot, konventat të drejtave të njeriut, fillon minoritetet, thot,
Para se thot që duhet trajtohen të si të barabartë të tjera e tjera, thot minoritetet duhet të jenë lojal me shtetin dhe me kushtetutën e vendit ku jetojnë. Pra duhet minoritetet kur bëjnë një marrëveshje të tillë me qeverinë qendrore, duhet ne jemi qytetarë të Kosovës, ne jemi lojal ndaj kushtetutës, ndaj ligjeve të këtij vendi e tjera e tjera. Kjo nuk ekziston fare. Ka vetëm detyrime të palës kosovare. Këtë kanë shkruar Thaçi apo jo? Taçi dhe LDK-ja ishin, ishin së bashku, bashkëqeverisin në atë kohë. Dhe, negociatore ka qenë një grua, ja harova. Kështu që doli problemi tani që duhet të zbatuar. Rezistenca që bën ky në një erë është edhe një, ndoshta edhe për të reguluar punët që janë prishur më përpara. Do më dhe përsjedh një kulturë të re në këtë aspekt le ta shohim pozitivisht. Do më thëmë, jo çdo gjë që të thot në vesh, po themi ambasadori këti vëndit, ose që po në shkrueni se ashtu, duhet të zbatuar, ja, prit, duhet të dish se ku ajo firmë ku të nxjerë. Realisht, jemi në këtë pikë që edhe Albin Kurti tani është i detyruar që të ndjek rrugën të korrektimeve që mund të bëhen për të përshtatur dhe me vretjet e gjykatës kushtetutë të Kosovës, dhe kjo është pika në të cilën mua më duket fare normale në këtë drejtim. Ka një vendim gjykatës kushtetuese, se pasaj duhet edhe ne marrëveshjen e detit që hodhi poshtë gjykata kushtetuese, duhet të më shkruani me vrap. Jo, pas nuk të më shkruaj se është ka sa procedura. Po është në kundërshtim me interesat kombëtare. Pik politike jashtme është për të mbrojtur interesat kombëtare dhe këtu fillon si e këtu mbaron gjithë. Si do ta gjykojë qeverisja në Kurtit? Është qeverisja e një, po themi, unë e kam, kohë më parë kam shkruar një me shqetësim, do në thëmë, këtë problemin e klasës së re politike në Kosovë, po dhe këtu në Shqipëri. Edhe thosha që këta që deri dje kam bërë rolin të rritë, do në thëmë, të përkthysit, të unëmikut, të organizatave ndërkombëtare, ku di unë, që janë me shumicë në Kosovë. Nesër do e marrin pushtetin këta, sepse dinë anglishten, dinë të komportohen me të huajt. Problemi është që ata kanë qenë në role subalterne të nënshtruara në këtë organizatë, nuk është se kanë bërë ligjin. Ata kishin detyrë që të shkonin dhe të mos tregoni pik, po themi, anësie në problemet e Kosovës, pik ndjeshmërie ndaj halleve, ndaj problemeve, e kupton, po të ishim të ftohtë, si të ishte gjermana, si të ishte anglisë. Tani jemi në këtë pik. Do më thënë, në Kosovë ka një klasë të re politike që janë të kultivuar, që kanë edin anglishtën në mënyrë perfekte, që nga presidentja, e kupton, po nuk njohin vendin e tyre, kanë përshtypjen, dhe kanë marrë një kulturë të nënshtrimit ndaj të huajve dhe nuk janë ata që mund të thonë atë jon, që duhet të thonë jo, a shohim këtë, është, si thoni ju, deri në këtë pikë, po të pikë pasaj fillojnë edhe na dëmë. Po pjesa tjetër LDK-ja, më duket e njëta gjë është me LDK-n dhe PDK-n, dhe këta të rinjë janë, njëra ka një ish repis, tjetra një njeri të e pruvete. Po LDK-ja, si të thua, mburet ose sjell avantazhin e të pasurit të shtetë kur s'kishte shtetë, do me thënë që edhe kjo është një iluzion. Me që ajo pranë me mbret, hajde luajmë shtetësh. Ajo dhe edhe kulturën si thuash që jemi entitet më vete, Shqipëria është Shqipëri, ne jemi entitet më vete. A, e fashë kanë këtë... Pa ty, do me thënë, klasa, po themi edhe intelektualet e... Ishtitistët, dhe ishtë filo-Jugoslavët. Po, e kanë këtë për të treguar që ne, edhe për të lehtësuar ndoshta shpalljen e një shtetit pavarur të Kosovës, por kjo është, ka kaluar masën tani edhe flitet për një gjumë më vete të Kosovës, flitet për një flamur të ndryshëm, të cilët janë pranuar, të një hymn të ndryshëm, edhe kështu fillon pasaj të historitë të ndryshme, kulturë të ndryshme,
letërsi të ndryshme, e të tjera, dhe aleancat të ndryshme, se pati edhe një ministër të jashtëm që shkoi aq për te, para ca vjetër, sa që kur i thanë, po Shqipëria për këto problemet e Kosovës, Shqipëria nuk është faktor botëror i politikës, nuk është faktor i rëndësishëm. Ne kemi malin e zi, faktor, do më thënë, kemi marrëdhënie strategike me malin e zi, dhe jo me Shqipërinë, do më thënë. Që sot ka fituar... De, jo, janë dhe këto gricjet, ose debatet që kanë mes tyre, personalitetet të qeverisë andej, me personalitetet të qeverisë këndej, dhe si thuash, i bëjnë kashillëk me gjëra që janë me zarar, i bëjnë njëri tjetrit, kashillëqe të tila. Kështu që ka një frym të tillë për të cilën thuhet që dikur po të bëje një referendum për bashkimin e Kosovës me Shqipërinë, kur edhe Albin Kurti ishte shumë i dhënë pas kësaj ideje, pa jo, e mbronte me forcë. Tani Albini është në rrjeshtin e parë të përplasjeve me qeverinë e Tiranës, pavarësisht kush është, cili është, e çfarë, ti je i detyruar ose i dënuar, ti si Prishtinë kesh marrëdhënie të mira me Tiranën. Tirana është e detyruar, është e obliguar, ka dhe përgjegjësitë e saj historike për të qenë në marrëdhënie optimale me Prishtinën. Më ka bërë përshtypje një sondazhi para një viti gati ku rezultonte që tashmë janë më të shumicë më e madhe shqiptarët e Shqipërisë që duan të bashkohen me Kosovën se sa shqiptarët e Kosovës që duan të bashkohen me Shqipërinë. Nuk dua ta besoj këtë, por rezulton që ka më shumë shqiptarë që duan të bashkohen me Kosovën. Është, shiko, kanë ndikuar faktorët që i quajnë profesor Qosja, faktorët e ndarjes, djajt e ndarjes, kanë dalë shumë të 30 vjetë, kanë dalë në sipërfaqe, në Edim edhe këtu në Tiranë, politika ndezi disa vatra të shuara, si që ishte e ndarje veri jugë. Në 97-ën u dole hapur me parullun Veriu Demokrat u sulmua nga jugu komuniste. Dhe njëti, sot e kësaj dite në pjesë të caktuarat, jo vetëm Verigja, në edhe në jugë, po them edhe në Kosovë, e mbajnë kryetarin, ish kryetarin e opozitës shqiptare, e mbajnë si patriotin më të madhë. Dhe abstragojnë nga veprimet politike, e thash, për më në Rambujen, njëri u i vetëm që thoshte që, ose kur doli UÇK-ja, që është agenture UDB-s, dhe që është organizat marxiste-leniniste, ishte kryetari i opozitës shqiptare. Që kështë që 25 vjetë komunisë, të regon të marxizm-leninizme. Mirë po, do, këto duan realizuar, si thuash, duan ftiluar në mendje, apo jo? Në qartë. Të njerëzve, të themi, ka dhe intelektual, mërë që këshu, ka dhe intelektual, që nisen nga gjëra të vogla, e kupton dhe e gjen një kapen mas kësaj fije bari. Kam idenë që është më tepër ajo, ka fituar psikologjia më mirë i pari në fshatë se i dyti në qytet, ndoshta, të këta njerëz. Shiko, është një, këto janë luftrat edhe varfër e quat. Mua më kujtojt kur shtetet fqirje me ne, Rumania, Bulgaria, sidomos, me cilën kemi raporte historikisht pozitive të mira. Por, kur ishte problemi që të futeshi në bashkimin Europian Bulgarët, që bënin? Se një nga kërkesat ishte të forconin kontrolin kufitar. Se vinte droga nga Turqia që në kone Todorovit, që në kone ajo që rruga që jute në Europë, rrugë Bulgarisë. Tani që bënin ata, sajonin atë ko që ishin në tratativa për të hyrë në Europë, sajonin, kapin një kamion shqiptar, me targa shqiptare dhe qonin në Europë, ja kapin një kamion ngarkuar me drogë që përshkonte në atë ko nuk hynte leqës vlerësoj keneve, jemi në vitet 90. Dhe, do me thënë, me Shqipërinë është luet, e bëne Macedonasit këto, kemi probleme me Shqipërinë, jo rendi, jo mafja shqiptare, të gjitha i frynë, si të thuash për të bërë diferencën, që ne jemi ndryshe nga këta. Tani, që kjo kulturë të depërtoj, edhe ke vlezëri tanë në Kosovë,
E kupton se ndodh shpet. E thon dhe edhe Troçkin, këtu jemi ne, e kupton e këtu. Ne s'kemi punë me ta. Kjo ka qenë, ne dim. Rugova se erdhi një herë këtu, edhe në kohën e luftës. Megjithëse e ka bërë qeveria shqiptare, ministri i jashtëm që ne e kemi pasur koleg në atë kohë dhe drejtuesin jashtëzakonisht i përkushtuar, jashtëzakonisht i matur, ka bërë njërën, kur i thënë, për të sjellur rrugovën në Tiranë dhe në refuzonte edhe në... Shkoj në Itali, edhe në basi i unë nga Itali, dhe serdi një ditë këtu. Profesor, nga, duke unisur edhe nga bagazhi juaj historik, si e shikoni fatin e udhëheqësve të UÇK-së? Ky duket që është një gjyq politik tashmë. Ky është një gjyq politik, do të thosh, edhe i përshtirë në të, sepse jemi në një situatë të tillë që luftohet në Ukrainë kundër agresionit rus, të vëllezërve rus. Do të thotë ata një popull, një histori e përbashkët, një fe. Një fe, slav, një racë, një... Po, Kievi ka qenë qendra e Rusisë vjetër, nuk që Moskva. Kështu që... dhe ne shohim që iqen ministra, arrestohen ministra aty, në Ukrainë. Vritem, u vra negociatori, antari delegacionit negociator. Kapen grupe të tëra agentë, të akuzuar si agentë. Rusë. Edhe ekzekutojnë, i kemi parë dhe live që i ekzekutojnë. Për ta asë thuhet një. Gjëra tila nuk ka ndodhur Kosovë të vritet një grup. Odhe është vrarë dikushi, mund të jetë vrarë dhe për çështje personale, mund të jetë vrarë sepse ka qënë realisht agent sërbi i milici, i kësaj i shërbimeve, i UDB-së sërbe, në kohën e Titos, e Trankovicit, dhe i ka vrarë, i ka futur djali në burg, ose ka dënuar me vdekje, do më thënë, gjërat të tila me individë, aqë më shumë në një situatë lufte. Se në luftë, varet rjeshtimi me këje, qofë se ti i shërben dhe i njofton që ka ardhur një njësitë UÇK-së në fshatin tonë, e vjen njësi e milici sërbe dhe ushtri sërbe dhe godet fshatin që pa ushal i bie mare mbrap me si që bënin sërbet, këtu ka një gjykim pasaj. Jemi vënd në luftë, edhe Kosova u shpal vënd në luft, ku bëj luft, pranda yri NATO, se bëj luft, dhe atëre ka ligje lufte. Atëre ka ligje lufte. Qëllon që edhe nga popullësia e shtypur, ka individ që të cilët bashkëpunojnë, ose i bje në qafë, si thua është popullit të vesh. Mirë, por nuk diskutohet në këtë frymë, se kjo është fryma kryesore. Tani, thonë, juve keni qënë komandant të UÇK-sit, dhe po ata kanë qënë drejtues natyrisht politik të UÇK-së, nuk thash, nuk njifën për përdorim të armëve, janë intelektual, e këptosh, dhe sjellja e tyre ka qënë në unison me atët komunitetit ndërkombëtar. Ata kanë bërë gjithë shka që u thoshin, i thoshin, ruajuni nga kjo, ruajshin. Mos bëni këtë, nuk e bënin. Mos silni mujahedin nga Arabia, nga shu si që ndodhi në Bosnje, i përjashtua nuk i solën. Do me dhenë, kanë që, qarmatosën i masru, u qarmatosën. Tani qarë, ja, këto i bënde kreu politik i UÇK-së. Dhe u shpërna UÇK-ja, u kryon ato forcët të mbrojtjes e të tjera, që është e tjetër gjithë, dhe me thënë, edhe ato në kontrole, sigurisht, dhe ndërkombëtare. Vedhë me armatim të letë me... Dhe me thënë, kam bërë gjithë shka. Gjithë shka me ndërkombëtare. Tani për qarë i gjukon? Është interesante, profesor, që një ndër i dënuari për para një muaj, jo, për para në 17 djetor u dënua, Salim Mustafa Cali, ka qënë shefi i inteligencës, i kundër spionajit u UÇK-së për Prishtinën. Dhe dënohet sepse dyshohet që ka marrë pjesë në vrasjen e një nga të arrestuarit, kishin arrestuar dy veta, dhe dyshohet që ky ka dhënë urdhër për vrasjen e njërit për tyre, dhe pse i ka mbajtur në kushte jo njerëzore, pse i kishin futur në ndonjë stallë, si duket që ti banin të arrestuar, që i kanë marrë në pyetje,
ka qenë i Prishtinës, ky i kundër zbulimit të Prishtinës, i shërbimit të informacionit, dhe është dënuar me 25 vjet burg, sepse dyshohet që mund të ketë urdhëruar vrasjen e njërit, dhe dyta arrestuar i kanë pajtur në kushte jo të përshtatshme izolimi gjatë marrjes në pyetje. Në nuk një kishtë futur në një stallë, duhet të kryon të kushte si Gjyqi Hagës, si burjet finlandeze, si duket. Pra, duket që këtu që ka një loj, le të themi, tendence për të dënuar edhe për t'i dhënë një, një knajsi Serbis. Ne na kujtohet në 81-shin, diktatori Emir Hoxha, që ka mbajtur një fjalim atëre, dhe që, le ta themi këtë, bëri shumë mirë që ndërpreu marrëdhëniet me Jugosllavinë në 81-shin për të solidarizuar me lëvizjen e studentëve të Kosovës. Dhe u bën marrëdhëniet, shkua në zero. Dhe ka mbajtur një fjalim për një far Sinan Hasani që ishte kryetar, mos harrojmë që ishte edhe partneri kryesor ekonomik i Jugosllavisë. Ishte kryesori dhe aty filloi uria e madhe, themi, një nga arsyet që pasaj u rëndua se me Kinën ishin prishur, me Perëndimi nuk hapte fort rrugë me këto kërkesat që kishim neve Klering. Jo me Kleringe me tjera. U prish edhe me Jugosllavinë, nuk vinte më Obodini. Po. Kupton dhe ele për faqet zez. Ama, ka thënë këtë, Sinan Hasani, që ishte, më duket, kryetari i lidhjes. Edhe kryetari presidencës, që ishte. E quajti qënë sërb, që zakonisht nuk e prishte gojen, sigurisht. E prishte gojen kur ishte këshu, po, e kemi parë. Jo në dalje publike. E quajti qënë sërb. No, kishte informacion se ç'a bënte. Tani edhe Sinani e kishte sharr përpara, prandaj, se e kam lexuar materialet që. Jo, jo, pa te edhe Fadil Hoxha e ka sharr Emir Hoxhën mos ama komunikonin me njëri tjetrin siç del nga këto. Nuk ato daljet në publik është tjetër gjë dhe marrëdhëniet reale është tjetër gjë. Emir Hoxha ka mbrojt Fadil Hoxhën në një takim me ambasadorin ton, është dokument i botuar, i thotë që duhet, se filloi të shaj Fadilin ai për të bërë figurë të mirë të Enveri, ambasadori jo në Beograd, ai është revizionist, është titist, shiko, titist, revizionist, s'na duhet, është patriot, tha, dhe ka me vete rinin e Kosovës, prandaj, ba e mirë me të mos po leja të po thjetë për sharë shaj vetë. Shaj vetë në të s'ka nevojtë. Do më thënë, politika është tjetër gjë, ideologia është tjetër gjë, e kupton ideologia përdoret shpesher për të fshehur qëllimet politike dhe s'ka. Po e kam fjallën që ka pasur njërës të tjelë të cilët u trashguan dhe mas 99, sapo jo, 99, gjatë luftës në Kosovë, të cilët bënin punën e tyre, i shërbenin aty ku kishin marr rrogën, edhe ngatërroheshin me gjëra të rrezikshme që i kushtonin jetën një fshati të tërë, si në rastin e kësaj të Prekazit, të masakrës Prekazit, sigurisht ka pasur informacion që erdhi nga fshati, po themi, ose diku nga fshati afër, edhe që u bë gjithajo masakrë. Kështu që në këto, lufta i thjeshton gjërat, drita ne kemi thënë edhe bashkë, i thjeshton gjërat, nuk ka më gri, ka këndej ose andej. Jo më larkë se para dy ditësh e thoshte Lucho Caracciolo, juve njëfni, nga ju e kam mësuar, për ta e kam marrë udhëzimin, që është një geopolitika dhe botusi revistës Limes, këtë e thëmë për dëgjusit, dhe thoshte pikërisht për rastin e Italis, i cili ku po i bëhen kërkesat e vazhdueshme Italisë që të jetë pjesë e, le të themi, e negociatave, të bëj oferta për paqe, dhe thot tekstualisht, neve o dorim me Amerikën, ose hajde hidhemi me Rusinë, sepse kush rri në mes, gjendet me byth në tokë. E tha tekstualisht prandaj, po e them edhe unë. Që e njëjta gjë është edhe në luftë, o dorish me shërbimtarët, o me pushtusin për ndryshe. Prandaj po them që mund të gjendodhur episode ne i kemi në atë kohë, edhe individ saktuar, dhe po them dhe gazetar të shquar, të njohur, që londe në njëri që Enver Maloku më duket ka qenë një nga këta që ishte botonte këtë të LDK satere, po njëri nderuar i respektuar dhe u vra. Tani, kush e vrau? Kush e vrau? E vrau
UÇK-ja, nuk mundet, UÇK-ja ishte në përmalje, s'kishte punë në mes të Prishtinës, se kupton. Raste të episode dhe ti ke të kundër të... Mund t'i e në faturuar edhe vetë UÇK-s, do më thënë, qëroheshin e sapet me Shqiptarë dhe faturuar në kishte, UÇK-s. Po kishte tendenca, se tani ne dim edhe në gjyqin e Hagës, kur doli ndjeri presidenti Rugova, Miloševiçi e akuzonte, i thoshte, ti me ankuar, me ke thënë që duan të më vrasin ata të UÇK-s dhe ke kërkuar mbrojtje. Ky e refuzonte dhe unë e besoj presidenti Rugova që nuk është e vërtet, e kupton. Por ky bënde diversion me këtë, pikërisht me këtë, që ti ke kërkuar mbrojtje nga unë, për se doni të vrisin ata të UÇK-s. E të gjitha këto kanë sjellë në këtë gjyq. Do më thënë, të thëna të pavërtetuara. Në fakt e pohojnë dhe vetë ato, janë të marra nga shtypi dhe nga thështë nuk ka një balë. Pikërisht prandaj, them. Kështu që është një gjyqë i pështirë, vërtet, le një shënjë, një shije. Dhe këta burra tani që atëre kanë qenë djem të rinj, tani janë të thinjur. 72 vjetë është me gjitha të përvoj, me një rekord krejtësisht pozitiv, në menaxhimin e paqes, le të luftës, po në menaxhimin e paqes, kam bërë gjithë shka, madje me teprim, kam pranuar të drejta shtesë për minoritetin sërb, për shembull, që nuk i ka askush, as shteti më i përparuar nuk i ka. Ta kam bërë një ato diskriminimin... I kam dhënë gati të drejta shtetë formusë sërb. Diskriminimi pozitiv, që kjo diskriminim pozitiv, mirë për konventa europiane thot kujdes me të drejta të minoritetit, se bëhet shumica bëhet e paknaqur, në qoftë se ti i krijon minoritetin. Peshon më shumë bisi se si pari. Pra, kanë bërë gjithë shka. Këta pra e kanë drejtuar Kosovën. Tani ti i nxjerr ata sikur kanë urdhëruar çfarë, masakrën e sërbëve. S'është e vërtetë, ata kanë dalë për para turmave, edhe kur tura që erdhen mbas çlirimit të Kosovës, për shkuar në Mitrovicën e Veriut, që shkuan banorët shqiptarë. Këta i qetësuan, do më të dollën këta të UÇK-s, i qetësuan, pritë se do zgjidhet kjo me NATO-n, me komunitetin ndërkombëtar, dhe e mbajtën turmën. Kështu që të gjitha rekordet janë fare pozitive për ta, ata duhet marrin medalje, madje, qmimin e paqes. Me gjithatë kam frikë që mund të shkoj puna që këta edhe mund të marrin pa fajsim, po do mbahen aq e gjatë në burg, sa që nuk do ketë më kuptim edhe lirimi i tyre. Në infam. U bën 2 vjet. 2 vjet e gjysmë. 2 vjet e gjysmë, 2 vjet e gjysmë, skandal nuk ka dhe më kriminalët, domethënë i lërojnë pasaj nëse ti i bën etusin e kalon dhe nuk skeqje, kurse këta kërkojnë me ngul të gjejnë të pagjetshmën, domethënë që s'ka. Më bukur është që dëshmitarët që do nxjiren me do jenë të fshehtë. Domethënë do dalë dëshmitari X, dëshmitari Y. Edhe kanë vulën sikur janë gjykatës, kupton, të Republikës së Kosovës, e kupton se kjo është dhe qesharake. Kjo është qesharake. Nëse cilësimi i organizatë kriminale ishte tregonte për një mot që do jetë mot i keq. Profesor, falenderoj për bisedën për Kosovën. Faleminderit që ishit me mua, faleminderit dhe juve që na ndoqët natën e mirë.